ati ku dhem. Loti nga syri vend më ra. Kur më pyten qka u ba, fjallët më ndalën më në fyt. Sa her përmendet e mri yt. E ta kuptojnë munden vend ata, që dashnia i ka vram. Sa shumë të pas kam dasht, e kur se kam besu, prej që s'jemi bashk e kam kuptu. Mali do me mbyt e frymën po ma me. Shumë po du me t'pa edhe nije. Shëndet. Sot në sytë tu veç dhimbje kam pa. E gjithë bota në kry më ra. Fjallët më ndalën më në fyt. Sa her përmendet e mbit. E ta kuptojnë mundën veç ata. Dashnia i ka vra. Sa shumë të pas kam dasht, e kur se kam besu, prej që s'jemi bashke kam kuptu. Mali do me mbyt e frymën po ma me. Shumë po du me t'pa edhe nije. Merit, të noftë, zemra, shiku se dashur, mirë se na erdhe dhe ju erdhëm këtë diele, sonte në Kosovë Show, në emisionin e përjavshëm të juajn dhe tonin. Sonte e ka hopë këtë emision Merita, e unë e vazhdojmë me një mysafir që kam shumë special që na vjen për herë të parë në Kosovë Show, se për herë të parë kemi ftu, normalisht pa ftu më zvjen, është shumë specifik, është personalia i vetëm që jeton në Gjakov, i cili sonte unë dhe mjë drejtu me komandanti i koshares. Mirë se na erdhe në Kosovë Show. Mos e qo. Hisen Berisha. Çfarë më qit me pi? Apo don Golden Eagle a relax? Për cilën je? Për Golden Eagle kam dëgjuar se ka dhënë kontribut të madh. Jep shumë. Në mbështetje të familjeve shqiptare, kështu që hapë Golden Eagle. Po hapim Golden Eagle, s'kam punë jote, personalisht jetu në Gjakov. Pse? Çysh? Ka tërë këtë taktikë kjo. Thojnë ka je ka është gruaja. Ah, do të thonë ti thonë në Gjakovës. Po megjithatë jo, do të me dhonë edhe një po, fakt tjetër. Po, ka diçka aty. Se unë jam, tash po më i thonë vetit një djalë, po një burrë që vinë nga një fshat i rrethinës aty, që është fshat i Rashkoc. Rashkoc i pleshnarëve të Kosovës. Ha, pra. Pastaj jam edukua dhe rritë në Gjakov, edhe ndjej për obligim që ta kem një, ta bëj një homazh në hyrën time, në fjallën time, për burrat të mdhenjë që më karati njofë gjatë rrugëtimit dhe arsimimit tim, si për shembull profesorin e nderuar Femiagonin, Mardil Qaushin, pastaj Gazmen Zajmin, i cili ka qenë edhe hartuesi i kushtetutës së parë të Republikës Kosovë, si është njohur si kushtetuta e Kaçanikut, edhe mbi të cilën heroj dhe burrat më si Sali Çeku kanë bërë edhe përgatitjen e ushtrisë edhe zhvillimin e luftës në nivel Kosovës, se më theksa jo në koshare. E më qenë se përmenda kosharen tash, atëherë më lejon që ta bëj një homazh edhe për shumë djem të Gjakovës. Jemi ofër, jo, vitorit. Po, që ato ditë fështira për Kosovën, e lanë luksin e qytetit dhe u organizuar në njësi dhe u veshën u qekes, qofë në Jablanicë, qofë në Dushkaj, qofë në Rekt Keqe, në Koshare e Gjetiu, dhe me shembullin e dëshmorëve herojve si Korab Bingjia, Bashkim Idrizi, e shumë dëshmorëve të tjerë, Gjens Bityqi, Gjafer Lipovec e tjerëve,
pastaj trimrin e Mehmet Muhammed Grezës, Haçim Lyles e tjerëve, sakrifikuan dhe bën që sot na bashkarishtu të jetuim të lirë në epokën që dhe të quhet epoka e UÇK-s, apo pas luftës e UÇK-s. E vërtet. Kjo është një epokë që me cilën ne duhet mburemi, me cilën për të cilën duhet të edukohemi dhe e cila ka arë si rezultati shumë sfida që ka kalu kombi jonë po e lidhë me luftën e dytë botërore dhe Shaban Pollushën ose gjatë e tetën dhe kërkesat për Republikë, kërkesat e rënisë në vitin 81 e deri tek lufta ushtrisht-shtimtare të Kosovë që po ndërtojmë një shtetë lirë dhe demokratikë. Kusht është të nësallë, bravo se publik nuk kemi hala general se pandemia e s'po morim njerëz, e kam një mësafir special sonde se Prishtina Li të jetu në Gjakovë, Donër Gjakovës, garan të misë të kalo me flajtë kur? Ja. Nuk të kalo, e di, edhe... Gjakovës du të me flajtë të misë. Komandanti luftës, po me interesën, tha do profesorët të të mitë. Ti shkollum, a? Shkollum në këtë komilim kështu, komandant të shkollum, bëllë... A, që ja lapsin. A, va, hajde e këzuar mas mali, misë të najerën dhe respekt për këtë ushtarët e ushtrisë që imtarë Kosovës dhe komandantët e tyre normalisht. Komandant të shkollum, fatkecisht, këna posë pak, për arsyje se, jo pak, këna posë bëllë, për arsyje që shumica i ka ndërprej studimet, disove si kolonë nëzija mu shkolluhiq, e kanë ka pushën, kanë ndalë në malë. Kur e ka kërë shkollimin të jetë, që ka ke studiu? Në, une jam oficer, kam sërije e para, në ishë armat, pastaj juridikun, pastaj në Shqipëri kom vazhdu me po të njëjtat, edhe në aspektin ushtrak me komandot, edhe drejtsin. Pastaj jeta më ka dhonë shansin me studiu edhe në fushën e mbrojtës sigurisë, menaxhmentin në Shtarak, pastaj menaxhimin e mbrojtës në Skotes ma gjërë sigurisë në Angli, e tjera tjera. Po me interesën këtu dita apo që u reshtove në ushtrinë slimtarët Kosovës? Nuk e kam një ditë të parë, sepse tërë jeta ka qenë angazhim në këte fushë, këtë thamë jo në ushtrinë slimtarët Kosovës, po të zamë si fmi, 60 dikon më kanë mësu himnin. Himnin komtar. Po, se kjo qështje angazhimit në këto levizje, është qështje e kodit genetik, e traditës familjare. Edhe, shumë herë kom theksu, s'kam fëmiri. Kanë mungullo, dhe? S'kam fëmiri në atë kuptimin e fëmiris. Ta zamë si fëmim kanë angazhu me që literaturë ndalume, ku ta dihune, prej këti vendit të një vend tjetër, ose më kanë që dhe edikun, kanë thonë shkët e kjo shpi lejtë qëto, si të voglë nuk më kanë identifiku shtetin. E kom ditë që diçka e ndaluar është, se policia s'duhet me të nëzone me të pa, por jo që kom ditë peshen asaj që ka bëhet, ose me shkru në i parullë, me hypë në për shkallë, me shkru në elte, ku ta dihun në moshtë tre, ajo një farforme ka qenë kesh përdurim dhe abuzim me fmi, si kur ta shqipot si qesin ta me shqit rrugbet, njëjtë është ke pun, po e kanë bo, unë nuk pendohem, ndje e ke qardit që si kom përjetu ato lodrat, po ta shma mirë me fmit mi i këshyri këtë filmat e vizetum. Këtë i di ta shi këshyri. Pidim ta shi këtë, këtë, nuk më ngonë gjo. Rjetë për një familje që një farforme ka qenë hasmeri me pushtusin e atë hershëm. Po gjithë shqiptarët kanë qenë hasmeri, kush ka pas mandat me bo diçka ma tjepër, dikush i ka thonë drejt vetës, ose ka ndërlirë situata, dhe zakonisht këto veprimtarien zhvilluan bi raportet edhe familjare, pak shko konqerti a besimit. Po. Ski mujtë bashkë me gjithë së cilin mu hapë, e që këtu kemi rujtë ato raportet, dhe të thëtë, na si fshatë aty mas pari, a gjallarët e tjertë, pas taj një i patë, sa Liqeku është njëri një ufë, pas taj dajt një ablanit, sa Drezeneli është njëri një ufë. Mas nej të zakë në Lareve për shemë dhe të shëfqet, asane jo është njëri vlavi nënë motrëve atje që o denu në 81 e vdekë në 98, kur pak zu lirin në atë kuptimin marë në shpit vetë me edhu. E tjere, e tjere, kështu që pas të edhe shëqërin kërë kemi kryu si student, Bremin, Feniksat, grupin e Ferizajt, familja, Hyseni, Ramjanit, dhe më thonë të gjithë këto kemi qenë rjetë njerëzisht që kemi konvergu me zvete, kemi koordinu me zvete, me ashtë sa këmë mëndu se po vem themelet ato bërthamat e parat të angazhimeve tona, dhe kemi arë deri në ditet kure kemi realizu këto për mes një operacioni që është qujtë lufta ushtrisht-shtimtare të Kosovës, dhe e kemi këte vlerë si e kemi sa. Po më interesën në kohën e studime, a i njofë me aktarët e UÇK-s në atë kohë? Po, në vitin e parë për shambullu në kom konkuru për projektorë student dhe një kosisht ka konkuru edhe një student i vitit 4 atëherë që më ka mujtë, përshka kësa e kun 4 vjetë aty, jo pëse kun ma jopë cunë. Shka e historisë? Hashim thaqë.
Presidenti. Po. Edhe thërë mujtë, ja? Po, më ka mujtë. Dhe më thonë, bëtë ja, paska pa një zgarës. Dhe më thonë, nuk e karatë. Po, në vitë kote se s'kish mujtë me mujtë. Po, në vitë pare dhe nuk unë njifësha, hala si faktor. Mandeja i bashkut forcat. Po, mas ne, jo, bashkimi ndodhe me njëherë, se a i ka bon transformimin e lidhës rejnisë socialistin në atë kohë në levizje studentore, në amfiteatër në fakultetit juridik. Pastaj një grup studentës që ishim atëherë ma, për shembull, këm pasen Veralin, që është, ka vdekë ma vonë, po që ka qenë një djallë me tiparët e oficirët jashtë zakonshëm, dhe pastaj aktivistët si Qenan Qërimi, Fatmir Berami, këtë Haxha, Shuqe Haxha, që ka drejtu postën, se jo këtë ministrë e asimit. E tjerë studenta, ma vonë që ka narë në proces, Alim Mëqolli, Ajdin Kuq e tjerë, dhe tërë nemi angazhua të ditë e majnë mendi ishte edhe profesor Ajula Gorani, dhe rrinim të fakultetit juridik gjithë studenta, deri sa ata po manin mend mbrenda ku vendin edhe pas të kishin me ba transformimin edhe di që hashimi është shpetuar për mes aty në tuneleve të fakultetit. Po më interesën, general, në atë ku, a keni bezidu për pas luftës sa ka më ndodhë? Ose pas lirimit, ose pas liris, ose pas... E, du më të adhoni përgjigje shumë shkurt. Në Shqipëri, unë se ma vonë dikur e më dytyru me dalë Shqipëri, përshkak se fillun me marë policia, ishim identifiku, edhe pse kishim baza ilegale shumë, që rrinim në për Prishtin, po të azonë për në komendajt Ahmet Gelmendi njërë, ose të Bacasyli, Sylë Mën Ahmeti, që ka qeni sekretari Fakultetet Ekonomikë, edhe e ka pas një ashtu. Atu ke najtë, dhe. Një ko, edhe kështu që u identifikuam, ishte rezik më ashtu, edhe më sugjerun me u largu. Edhe kom dalë në Shqipëri. E në Shqipëri më kanë bo një pytje identike si kjo jotja. Qka do të bësh ti pas luftës? Edhe unë atërës këm pas asë një mendim që ka du të me bo mas luftës. Edhe ju kom thonë atërvish du të me dikë, s'kam nëj mision tjetër. Dhe më thonë, kur profesor lufta me dek? Me dek për rrisë. Me dek njëri. Qa që dhe më thonë, e kemë pas fikë se veç lufta është ajo që mbyllë gjithë shka dhe pas taj ta jetoj njërim kush dhe në. Kush ka të mune? Mirë po jo, ndodhe e kondër, ta lufta kështë qenë gjeja ma alit. Ma alit? Pse përthu ma alit? Krasu me luftën tash elektorale që e më dalë në garë për vota, asë pëdi mi bo luftën, asë pëdi kush është miku, asë kush është armiku, asë kur gjojës. Besoj që nuk kemi armit frontal, të ashti është një parë luftë, në kuptimin, në kuptimin politik, kundërshtarë politik, edhe s'pëdi që kam jamajt. Këthejmë të fillimi luftë. Ose për shamull Covidin. Qështë me mujtë? Kë ka mytë Covidi, e se shesha kërkon, kësha arë me tana, për me këpru. Erkua me kapushken. Po. Pse në koshare? Edhe pse ti komandant për shamull? Qëre, pse në koshare? Pse ti polë mas vondë për koshare? E kini farë? Pse në koshare është pyetje ma shumë që përgjigjën e me në aspektin e vlerësimit taktik të situatës dhe strategjik. Sepse kur parimisht luftrat fillojnë, luftrat shtrimtare, duhet të fillojnë nga një anë e kufirit dhe përfundojnë në anën tjetër me lirin. Na kemi fillu në 98-ën ose fundin 97-ës me vrasin e mësusit Gjeci, kemi fillu në formën e guerilës, brenda Kosovës. Gurila ka një princip se kryon përseptimin se ti e gjdo kund dhe armiku është i pasigur. Mi po e ka edhe one negative që ma vone kemi analizu në fund 98-ës se populata civil është e pambrojtur. Se gurila nuk mund e mbron populatën civilës është përbomje e vogën si strukturë. E atëru mërë vendim që të shkuat në formacionet regull të luftarake. Dhe vendosim që luftën të anisim në aty ku e kemi vlerësu se armiku është me i dopt. Edhe pse nuk ka pas në i zgjedhjet madhe në pjesën e kufirit që ndërlidhe me Shqipërinë, jo rastësish me Shqipërinë përse e përshkak se ishte furnizimi, por e kemi hullumtuar pozicionin më të përshtatshëm ku mujmë na me u të regu e më të sukseshëm. Koshore është pozicionin më i fështiri, në të kuptimin e konfiguracionit terenit. Por në analizat tona ka qenë më i mundshmi që na me realizu e objektivat e sulmit apo vendimit tonë për luftë. Edhe e kemi godit pikrish në momentin më dëbë që ka pas ajo, si forës, armiku, por edhe në kurmin, kërë ne kemi arritë përgadisim njësi elitare me një proces përgaditor, dikun 6 mujor, të kuadrave, komanduse, të luftarve, të njësive me arë kolektive, i kemi përgadit njën elitare, djem me cilët kemi mujtë me u përbal me gjdo loj forës, gjdo loj ushtrije. Heq kuptuot që na gjithë monim i konë të ndikepur në aspektin e luftës aerore. Nëse Serbia ka përdojë aeroplanët, rëna mi konë pa fëqishëm. Por, prapë edhe këtu kemë tërbruhet përdojë menqurin dhe kemi vendosë që të koordinohemi me forcat e NATO-s. Dhe takimin që është në bajt me një general të NATO-s në atë botë, drejtërisë operative që është në Tiranë,
Ata po studionin drejtimin e futjes me kamësëri, drejtimin e pashtrikut, apo prizrejnë që met, apo grykën e qafë morinësit dhe gjakovën. Dhe mbajnë mend, kër i tha Agim Ramadanin në takimin që mbajt jashtë kazernës, i tha, në mbështesni nga ajri, për kamësëri jem vetë. Ka që fjallë ka kërëmi? Kështu i tha Agim. Dhe me këto dy fjallë u morë vendim dhe na hymë me kamësëri në drejtimin tonë. Ata nga ajri dhe kena mundë Serbin që ka sulmu aty Lazareviqi me korpusin e Prishtinës me 10.000 trupa, me tana njësi teritare të Serbis, edhe aty është tërpnu dhe ka humbë luftën. Do të rëkitje për kush mundi që tu se është emocion, edhe të jemi disa vite largë luftës edhe... Po jemi largë, ndigja, pse do ndështë edhe une pak se ti e kje natyrën e emisionit edhe show, por une e nisa nuk kisha qare pa anisë në këte formë, në formën e omajgjit, ndaj atyre që kanë sakrifiku për shkak të trendeve për ta por luftën si një diçka pa nevojshme, të pa arsyshme, të bërë keqë, të bërë me këtë. Këtu e në të rëzikshme. Se ne e kemi kras luftës brendshme, njerëzve të pandërgjeshme, ose me deficit në periudhën e luftës për qendrështu në anën e duhur të historisë, dhe tashti pëmëndohen të rëzojnë gurë në këtë vlerë, dë vetme dhe unike që e kemë. Në histori, në bëhat men periudha Skënderbeu, kur shqiptarët kanë jetu në epokën e Skënderbeut, klirë, dhe epoka ushtrisë ndimtare, kur pëjetojmë tjerë dhe përndërtojmë një shtetë, klirë, demokratikë, pavarë tjerë. Nishtë po këtë kanë absolutisht jo. Absolutisht do të arrije i kur. Sepse për çdo proces politik, lufta është vazhdimësi i procesit politike. Mbyllet në një moment caktuar dhe vazhdon me luftë. Nuk ka mundësi pas sakrificës me të liria në pjatë. Nuk ka mundësi. Por, shka duhet me vlerësu këtu na. Se tashun e di se do të ketë njerëz që në mendjet e ty në qarkullojnë mendimet se mençurinë e Ibrahim Rugovës. Dhe thonë, qëfa për thotë kjo, s'ka bo pa luftë. E vërtet s'ka bo pa luftë. Por nuk do t'ishte një luft e sukseshme, si që ka qenë ajo ushtrisë ndimtare të Kosovës, në qofë se s'do t'a kishim një teren politik të përgatitur për 10 vite nga leadershipi i kohës atërë. E cili mundësoj që ne ta bëjmë një luft sukseshme. Se kur kena fillu në vitin 89-90, rezistencën e parë, pluralizmin dhe shembjen e komunizmit, në Kosovë është shemb komunizmi për krejtë Evropën lindore. Kërkush nuk e ka njoftë Kosovën, a dini pëse asë në Shqipëri se kanë ditë cakë kërët Kosova. A di që më ka pyjtë profesor, doktor, a është Kosova në Gjakovë. Dhe unë e i thësha, mos përdo me thonë Gjakova në Kosovë. Dhe jo e dhe, Gjakova është me madhe. Dhe unë në Gjakovë, që jam shumë. Po kështu më ka pyjtë. Edhe jam terrorizu, profesor, doktor, ingjenier i elektrifikimit Tiranës. A Kosova në Gjakovë? Unë jam shoku se, unë këpëndu se din ku është Kina për shemë, ose në ishte etikës. Në do një shposht. Pra, ajo politikë ka bërë që të sensibilizohet e tërë bota me qështën e Kosovës, dhe pastaj lufta jonë për një periudhë shumë shkurt tjetës e suksesme. Ta gëna pak për Agim Ramadani, me që të kemi këto herojnë e kombit shqiptarë. Po shife, për Agimin dhe Saliun e shumë të tjerë, se ti the, kush ka luftu, roli intelektual me luft ka qenë i madhë. Dhe aty ku kanë qenë ata, kanë lanë gjurëmë të jashtëzakonshme. Agim Ramadanin ka qenë një njëri me Akademi Ushtarake, të drejtimit komunikacionit. Por njëri që studjej guerinë dhe përgaditit, dhe racak për përgaditit guerinës. Po ishte shumë i pasionuar në fushën e luftës guerinë. Mirë po ishte poet, që kështë e shpirë dhe të piktorë. Po ishte piktorë dhe deri sa ishte në luftë në 98-ën, a i mori qmimin e artë në Grand Prix atje. Në Norvegji? Norvegji. A kuptan, a i mori qmimin e artë në pikturë. A ishte në koshare? Dhe ishte një njëri ashtë jashtë zakonëshëm. Në fushën e luftës, sa që kur e mendon piktorin dhe poetin, dhe shef një si luftar, a ka mundësi të integruen gjitha këto vlerë në një karakter të njëri. A ka posë frikë në herën që të betejen e koshare? Së të gëna pak për emocionin, për motivin, Friga është njërzore. Po. Friga është njërzore. Por kur është njërzore? Kur është në trajten e kujdesit? A ka posë panik, ta shme këthy kështu? Panik kur? Demoralizim, kur? Thyri, shpirtruar, morale, kur? Dhimbje, po? Nuk ka qene vogël me ra Agim Ramadani, me ra Saliqeku. A dini si Saliqeku është njëri për masav që në histori mund tjetë ndoshtë Hasan Prishtina, dhe është i papërsëritshëm me dijet e ti, me zotësit e ti, me elanin, me influencimin, fuqin intelektuali që ka pasë në dikimin si lider, lufte, njëri që ka qenë jurist, oficer, kapiten,
që ka punu institucione, që ka zbatu kushtetutën e Kaçanikut, në një kohë kur s'ke mujtë me përmenë Kosovë, që ka arritë që në bazë marveshës, që kanë pasë presidentet e kohës, tjetë koordinatori dërgujmi djemve, përgaditjes luftës, ka qenë gjithmonë në hapë para gjitha njësive që kanë operu. Dhe me të tilë njerëz, kur kanë rënë fushbetej, dhimja ka qenë e papërshkryshme. Por a di ku ka qenë mrekullia. Se çdo dhimbje është kthyer në një betim, se aty ku ka ra gjaku i dëshmojt, s'ka me shkel, kur ka me armikut, dhe kur s'ka shkel. Ka qenë betim në humbje. Betimi se cilit luftar. Edhe kur kem pas humbje të randa. Dhe kjo në ka majt. Kjo ka bo që në mos të tyjemi. Nuk o thyt kur ra agimi. Shife, une në këte kontekst, meritojnë t'ju bëhet homaj, me qenë se po më foli për koshare në ty në përsi. Për të gjithë luftarët, edhe në luftën e sukës së Dushkajës, sa drizenili luftarët e ti është përbali a parë frontale, edhe në luftën e Logjës, Rustem Bruqi, Lumni Sërdulli, e shumë luftarët tjerë që në dëshmorësët. Po me theks dëveçan duhet me potencu luftën e qafës mërinës. Aty është një grupë djemsh, të cilët e kanë terrorizua shumë Sërbin, sa Miloševiqi si është e liru për i këti kompleksi asë dhe në Hagë. Dhe i përmenë këta djemë, thëtë luftë e Morinës, ka që oficer, thëtë një ushtarë më në vra. Operacion e Feniks? Dhe aty, jo, Feniksi është këtë tjetër tjemë. Luftë e Morinës është një betejë që është villuë, pikrisht, 7 koriko është dita e njësive të kufirit të servis, të Jugoslavisë. Dhe ata ditë ja u kanë botë përgjakshme, ja u kanë këthujnë ditë mërtore, ja ditë feste. Edhe sëtë, ta është i du me këthuj pjesën tjetër të kësajna, janë nën dëshmorë që ende prejë në përvoreza civile, asë qeverit lokale, asë qëndërore, nuk kanë marë asë një masë, të pak të në ato varë më ja uqune një qendër memoriale aty ku kanë luftu, dhe që edhe sëtë e kësaj dite e manë menë Sërbija se qëfar ka unë batje. Pra, pse për i përmendë këtu? Se kjo vlerë duhet në mobilizoj të gjithve, si që është vargu i flamurit, rrëth flamurit përbashkuar, rrëth kësaj vlerët të gjithë du t'jem përbashkuar, sepse kjo është e përbashkët, është e të gjithëve. Këtu nuk ka askush hisë ma shumë se tjetri. Qeshtja është, sa ne kema rritë brezin e ri me edukun këte frim dhe me respektu këte vlerë. Pse duhet respektu kjo vlerë? Sepse kjo që ndrënë në themelet e liris, shtetit, frimaris të unë, këti emisioni që përbojmë në ti, këte shoqëri që përndërtojmë, këte shtetë, këte demokraci e tjera tjera. Edhe këto zgjedhje tjera që përbojmë. Të gjitha këto janë bi themelet e gjakut dëshmorve e kësaj lufte. Pra ndaj është e shenjtë dhe nuk duhet të anatemot, nuk duhet goditet në asë një kombinim të fjallorit të unë. Sepse është që kur me kondërshtu Zotin që ka kriju se cini për neve dhe vetë gjithësin, me kondërshtu luftën të unë. Ajo që ndërën themelet e lërisë të unë, identitetit të unë. A e një i thymë në herën luftë? Një moment e kom pasë dëpsije kështu që më ka... Shife, na kemi dominu mbi forcat serbe në koshare. Në kuptimin edhe të artillerisë, edhe të luftës, këtu përbalës fizike, se unë kam qenë kamësorë. Dhe unë kërë kam thonë, tërhesh në unë e unisa, po sërbisht, po këftuat në të radit përgjuse, s'po mëj me thonë sërbisht, ta se ka rëzik janë isin me ikë pej Sërbija, shkojnë ndalin në Ungari. Me bo me mënijë, me bo me mënijë, këtë bërtas sërbisht, ata dalin pej Sërbis, e dalin në Ungari pej tukve. E dalin këtë dojnë, e të thënë qafën. Edhe kërë kem bo atë thire, i kam djetër, ua kom zonë mërtajat gaqme për zjarë, ati që ato të tëtë mërtaja. E kanë që pozicionët? Mërtaja është dikun gjithmonë 1 km tutje pas visë kamësërisë zjarët. Edhe ato e këmë zonë gatë shmëri për zjarë. Që do të tëtë, jemi konë si terminator kur kemi dalë, kur kemi jetë për para. Ashtë të fuqishëm në raport me ta, edhe me artilleri këna mujtë, edhe me tankse, kem pas njësit e dizdarit, kom për kapiteni Drizkuta, dhe 5 ekipaje të luftarve të huqeket që kanë mujtë me drejtu tanket, edhe me shtime tank. Pra, e artillerin mos flasë, deri në 160 kalibrin, që i ka pas 28 kg tritol, dhe kur ka raka, apo i gropë sa është kësaltu. Pra, i kem mundë, zdo aspekt, momenti dopsis që ma theti, shife, në luftra, në luftra e në dy krime mënstruose, shumë trauma. Një janë dhunimet e femrave, dhe trafikimi i organeve. Të në krimet ma monstruose që e dëmtoj një luft. Ona erë të shdo luft e në viktimat, asë një luft së është e mirë, që fa të qëfë motivi? Por këto e në dy që të thejnë ma shumë ti. Dhe në moment saktur në kom kryu për shtypin atyre në komunikimin, se unë jam edhe në aeroplana të dëbej 5-2, ashtu ka shumë. Dhe nuk kanë gjithë me tohë se si më më thy,
edhe malshojnë në radio, më thët, sërbisht, e shqiptarë, shqiptarë që shkënë pasë në të ta, dëgjo sikur si bërtet një femrë kur ashtu, edhe ma kalshu në radio. A i ka qenë momenti që jëmë një shumë i dëptë. Shumë, edhe pse ishim shumë fuqishëm, jëmë një shumë i dëptë. Edhe e kom përjeturën, edhe një javë në frontë. Atëherë kom hek kesh për asti komplikë që ma krejoj, edhe sot në i në kesh kërë më kujtu, taj moment se o konë në dishka të meru se me ndigju. Mirë punë kom be... Jëmë i plëcuar sepse kom marë hak për të. Kom marë hak për se cilën në frontin e Kosovës. Edhe për atë fëmijën e vogël që e tragoj në një sekvencë atje që gjerojnë televizionet, edhe ajo është fëmijë prekazit, është me numër 36, edhe për ato kom marë hak. Aty e mra pa gjdo herë kom luftu për atë fëmijë, edhe për atë ndjenë që më ka kryu ajzoj trishtu si një femra atje dikun. Kështë që këtu, kjo ka qenë e momenti që një herë më kanë demoralizu kështu shpirtnisht, si jëmë një keqë, jëmë një ide, i dopt, se e kom mujt me imaginu në që ka do të të tejo, a për ndryshe, jemi konë dominant, dhe herdo kur kanë me dalë gjërime, kur keni me indëgju, se herë të ju thonë, s'kom me qka me gjujt, zdi me qit, nuk kemi, hajde ti në gudzofsh, me hi me luftu këtu, e tjera, tjera. Dhe thonë, kanë qenë, ose kanë pru njësi, kanë pru rusë, kanë pru një njësi pararoje dhe ka zonë pozicion që jam e më zonë gjallë. Edhe më thojnë në radio në një farë, ata këshin pa thonë... E kanë kërku kokën tonë kështu ekskluzivisht, da? Po, e kanë kërku se e kom bajt një beret kalter... Ka përinë në pas me një simbolik në Shqipurit... Një beret kalter edhe dikur lidha kaste dhe mësme hesa, e është e rëzikshme, jatë kuptimin e identifikimit. Udalojke. Po, e pas që atyri ka fillu mi u bo pak si gogollë, si të merë ajo beret, edhe thash du të mbaj. Edhe vetë kisha pasion pak se koincidojke me qilin, me, a kupten, më kujtojke konga edhe delines, kur thëjke një si kalderon e desha, po, edhe beret, edhe shu të kalder, po, jam anone se jeti. Po, pra. Ti si kije. E, jo, të më nuk jam unë. Për vete. Edhe, njyra kalder është njyra e gjësis, po edhe njyra pushtimit e në luft. Sigurisht. Edhe më kom pas ambicjet ma dhe më dhaja në frantë. Dhe më thonë, jëm konë një lojt terminatori, komandant që i kom këshyrë me shkelë për parë gjithë. Mirë po, qka ka botë fuqishëm një komandant luftë? Qka? E thëtë, komandant Rostemi ka herë thëtë kështu. Sikur të ma këshin rështu krejtë popullin i Kosovë, më thonë, zgjede djemë të matë mirë. Qëta që i kem pasë, s'kishëm ditë me zgjede. Të gjithë janë heroj. Edhe ju kam thonë shperë djemë. Mi afton të thua, shkam qenë koshare, edhe thonë, janë i hero. Edhe të gjithë janë heroj. Në tregohu për momentin kur je thy pak kështu shpirtnisht edhe moralisht. Tregohu në momentin më të lumtur të luftës klientore. Sa li qeku ka pas një shpreje, kur të heke njëtë së njëna maj lumtës, kur t'ja shkër shpinën, së përdo ka shpreje popullore në shkallë të këtu ikë. E naksi kemë prejtu u shpesh. Shpesh? Pa, kemë prejtu u shpesh. E hitë gujë në kufinit, një moment, një simbol shumë i malë, një simbolik shumë i malë, një motiv shumë i malë, një krenari me heqë guri në kufinit, ku shkrujnë të Republika... Seferaje. Seferaje. E kënej në rëpër fëshë. E kënej në rëpër fëshë. Ka të kësaj ishë djelë me një parë kuftimi e parë guri. Socializm këtë pa i guri. Ka të kësaj ishë djelë një parë lomëshi. E shkelt me komë. E kujnë e ke koma kërë u shkelë qaj guri? Ati shkelë shumë komë kërë në shkelë. Nuk janë ditë dhëtë para se ditë të para së në kranë, menë në dhëtë me konë real, po ka qenë ndoshtë a fundi prillit, ditë të fundit, edhe nuk kishim ushtarë, u dashke me bo nëj akt me cilin motivuar që njerëzit më ardhë, por edhe nëj akt që lidhej me një motiv klartë kombit tonë, dhe motivi mëj lartë i zdo shqiptari, bile më ka pyt një janë ata shejo shtarak i zyres në të kohë të ambasadës Amerikanë, dhe thëtë, cila është ondra është dështë shqiptarit për jubën, dhe më të regu, edhe aj që ka linë sëtë e ka ondër bashkimin këmëtarë. Ashtë e vërtjet kjo, nësë në hekim. Ta është i politikat e bashkimit ndryshojnë, për shemë, dhune spajtojnë me formulen e Albin Kurti dhe të rëzipqosis. Po, kam vizionin tim se si arrijet kjo. Edhe, shkunë ca dje me mërë një traktor në të ko, me i farë drasë e mrapa se s'kishin edhe fillu më rrëndë me heqë gurë. Edhe një moment, një gurë rëzhu, ma letë rëzhu pak, edhe dollën dhe të shkryrën e së fërëje. Dhe një luftarë, u motivua shumë,
sa e shkeli atë shkronja, atë shkronja së fërëje. Cili është ajë luftare? Ato shkronja, ato shkronja, këte pytje më kanë bënë për 100 herëz, besoj, po disa televizione, ato shkronja dhe atë gurë e ka shkel kamba e një ushtari të ushtrisë qlimtare të Kosovës. A ka shkel fort? Qash fort, sa kur ma e ka thuj ashtin e kamës aty në zglabë dhe kur që ka shnu është ma. Po dham, Hisen? Jo, nuk është koma. Nuk është koma e. Hajde e këzuar, hajde e këzuar. Që si komandant dhe në vinë në të mesë, më në shkollumë që e lopë si ndurë. Edhe koma të i dhimë ka pak, po i ka lënë koma, po më dhamë dhe musë, unë e këmë si komën. Mire. Po mire ka më tashti. Mire, koshari ja dhe lufto që kësë është kënjari e krejtve. është kënjari e këtë qëtarëve që i morën frimë dhe jetë si në ditët e lirisë këti veni. U kry lufta. Ta haroj. Erdë Brishtinë. Unë jam shumë dakord që lufta të futet në arkiva, mbyllet, edhe të merë një sërë. Ajo kënari. Po nuk po më jasim emision me pështu si të mështu një pambyllë për luft. Le, po nuk dhënë. Edhe le, po... Jo se kipë, zandojnë në shëqëri, që kjoj se në Berisha, ati na i komandë. Unë oficer të ashtë në forcë. Kënaria ma ma dhe jemi ashtë në pache, se kam qenë pjesë e rishikimit strategjik sektorit sigurisë dhe projektit për forcat armatosat Kosovës. Dhe nuk ka krenarimat ma se kur përmbushesh në mision, në detyre, në profesionin të në. A ma këto ka mujt me pojtë i kusht të jetër? Po Kosovën s'ka mujt me pojtë i kusht? Dhe kema rrit me dërzuat projekt për forcat armatosrat Kosovës dhe Kosova do t'ket komponentën e vetë për siguri, mbrojtje, për miqenje qytetarve, dëvendit, pronës, pasurisë, teritorit edhe krejt. Kjarë. Edhe kjo është krenarima. Kërkush se më prezentën me këtë vlerë, që jam aktual, po halo ma ato atje. Ja, ushtri ka rrjedhë prej koshorese, prej prekosete. Po, adini që lufta, adini ju që lufta është traumë. Lufta është traumë. Po. Edhe tash, adini që do tëtë me të këthy 22 vjetë mrapa, për shambull, aj momenti që pyjtëm i dopsis, ndoshta edhe një hora, dy dhe i sa dalë, me pas dikur që ma matë të ato parametrat e organizmit, si janë normal tash, si janë qeta. Se jep efektin e vete. E tash une, kom arrit, kur kom hynë lupë, ka qenë i vetëdijshëm. Do të të kom bo dytu tri psikologjia. A i po martum? Jo, shë që zëtë, jo. Fakoni martum zë shku lupë. Përsta këtë luftën. Përsta këtë luftën. Përsta këtë luftën. Në ndërgja kohës në luftë. Dhe ja, së ka bo vaki ashtu. Rënë është. Veç në ona jam e ka vujtë, do me thonë, e ka, ju ka bo shëqiri, tana lojt e smujve, të regoj që në shpethe ke kur hajke buk, merë ke kafshaten, e harreke, i bëjke ka 7-8 kafshatan në sofer, së po foli më përta. Emocion, ha? No. Emocionet, no, na mo, po, që thorim nga Shqip, shëqyr që ka pas për konë me mendu dhe me njën kafshorët. Po, po. Qërë prindet mi ka qenë pakeron se ju kanë vdek fëmi të rëndë një 7.000 reshtë dheri se kom jetu une, një motër para unë. Pastaj edhe vlaj tjetër ka qenë luft të në ndushkaj, duka gjenë me njësit mërëndë, me ramushin. E tash, qështë një është, general, kur dikush të nëton me shau që kënë dhe me përdojës? Shumë është të rëndë. Qështë një është? Nuk e marrë në prizmin personal, se shefe, unë jam, thash, unë kom pas të kalu me veç tri psikologjia i kom bon atë ku, edhe sociali, edhe kriminalistike, edhe të luftës. Edhe kom qenë i përgaditur edhe për këte sfid, edhe për pas luftën. Zdëkon veteran të trajtohen ju si duhet. Dhe lufta mundohet pastaj muanat e mu, sepse engelsi e të gjithë generatë e re, du të me fyja të kaluren për me mujtë me dalë vetë skinë. Dhe tash, këtë trend më duket normal, se dhe unë ja kom fyj luftën babës të më përshem. A i thëjke i kom kalu tri talime, ta në lufta t'i ka bo, dhejtë e dyta bëtërore. Edhe refejke shumë herë se si kanë kalu. Edhe unë i kom thonë shumë, lebe se sen s'kene bo, na këni do nërkomunizëm. Kështu i kom thonë babës, kështu do t'na thët dikush një nesër. Se këtu ka njerës me asit dije kosmopolite, që mundohen me thonë se, e, po, nuk është dashtë këtë fare luft. Ta zonë, ju e dini, në vitin 97 është themelu Levizja Kan, Kosovo Action Network, dhe promovonin bashkjetese në kuadrë të asaj Levizjes për Jugoslavine, Ujdi, Shajkone, Juli, këta. Apo kuptën, u mëndëshin me promovu, ala bashkjetese në 97 në vëqishim profilizum për lukta e, s'ka pas këtë mrapa. Pra, gjithmonë kanë egzistu kjo kategori. Dhe kjo kategori kanë vazhdu edhe mas lufte. Me egzistu edhe kani, edhe mas nëjë transformim një parti politike. Dhe tash, na është e pritshme që këta me reagun të formë. Mjana të mu luften, mjana të mu njërës të luftes. E institucionet? Po, e këtu defekti tash. Pra, këtu e në vlera që duhet të sistemohen, të kryohet sistemi vlerave,
dhe të ditë kush vlerë qëndron në çfarë hierarkie, të kodifikohen dhe mbrohen me ligj. Ju jeni dëshmitarë se shkoi ligji për mbrojtjen e vlerave të luftës në parlament. Mm-hmm. Unë jam shumë dakord dhe unë kam qenë kritik vet, kam lanë edhe gjurmë shkruar dhe deklarat, se ato duhen rishikuar ato nene, se përmbajtja atyre është ndesh me parimin e ligjshmërisë. Ato duhen rishikuar, duhen riformuluar në aspektin konceptual dhe tekniko-juridik. Por në parim si ligj, ai duhet mbrohet, duhet miratohet. Por jo me atë përmbajtje. Të rishikohet, por të miratohet në parim. Mm-hmm. Na si thonë shikim parë. Shikim parë. Pse? Sepse ai duhet të mbrojë konceptin luftë. Konceptin UÇK. Konceptin veteran. Jo veteranin si individ. Unë jam I nënshtruar ndaj ligjit, unë mund të arrestohem për çdo vepër, pra parimi I ligjshmërisë vlen për çdo qytetar të Kosovës nga presidenti deri te qytetari fundit. Pra nuk mund të jemi mbi ligjin asnjë. Mm-hmm. Dhe ça ndodhi, e dërgoi në të njëjtën ditë kur dërgohet edhe një ligj tjetër organizim që ka qenë për kategorinë LGBT që quhet. Po, ale se dhe, nuk ai kalon, shikoj fyrja tash. Shikoj ku është fyrja. Ai kalon dhe ky ligj nuk kalon. Po, pse duhet ta sillin në këtë pozicion fyës? Një diçka që po të mbron vlerën dhe në qoftë në sistemin e vlerave. Vlerën sublime, do të qëndron të nderi. Në kuadër të nderit, ajo që t'jep më shumë këtë nderi është lufta dhe ushtria shqiptare e Kosovës. Pastaj hyn të gjitha. Edhe titujt shkencorë, edhe kontributet e dhona jashtë vendit, edhe fituesit e olimpiadave, Aziz Saliu, ku ta dyn, mund të hynë këtë kategori. Por ajo që t'jep më shumë ti, Kupola. E që qëndrën më starti brenda komponentes ndirë, është ushtria shqiptare dhe ajo kohë luftës. E tashti, pikrisht kjo, ndodhe që mos miratohet për kontër përmbajtjes dhe në një farë forme të përfolet dhe kini pa, kur miratohet bugjeti vjetur, zhurma ma ma dhe bond për atë pjesët që ndodhe për veterantë dhe kategoritë e luftës. Pastaj, që fa ndodhe kur u bën të pakot mbështetëse gjatë pandemisë. E vetëmja kategori që su kujtua askush në parlamentin e Kosovës, asë këto qeveri që ishin, të ndonin një ndim edhe për veteranët se I morën veç 170 euro. Po. Nëse po kam minimal që në ka 160, ta kanë 10 ma shumë. Po. Pra, kanë minimumin e mundshëm që ju jepet, si shpërblim për një gjendje në të cilin kanë ardhë jo me dëshirën e tyre, por për shkak të angazhimit të luftë. Unë kom pas student fakultetit mjekësisë që ka arë në luftë. Po. 2 vjetë luftë, edhe në 1 vjetë 2 rehabilitim pas lufte, po. Dhe ka humbë hapin në fakultetin mjekësisë. Sigurisht. Dhe supozojmë, ka të tillët kanë vazhdu pastaj se më arë nga fakultetin mjekësisë, nuk ka mujtë ajme dështu, por ka ndodhë pastaj që këta kanë humbë hapin me arsimimin. Ose ka arë pa përfundu shkollën e mesme. Dhe ka qëndru në forës të mendu se në fillim ne I kemi thonë, duhet qëndrëni në trupat mbrojtëse, që ta rrujmë një bërthamë të ushtri sarshme. Se po u shpërba komplet, na do ta humbim hapin, pastaj vështirë është me e rikonsolidu një forës tre. Dhe na ju kemë bëhë këtë kërkesë, qëndrimin e forës, ja u ka pamundësu vazhdimin e studimit, dhe kanë humbë hapin edhe në arsimim. Tash kanë mbetë njerëz, faktikisht njerëz që janë dobishëm apo përpunësim. Po, se s'kan arsimim, i ka ti kalu situata, kanë arë brezja tri, dhe kanë metë me 170 euro. Dhe fajtorë janë pëse kanë qenë luft, dhe kanë humë hapin. Dhe qytetë shteti jonë I trajton me pagën minimale që e ka si standard në vend, edhe në kur bota është mbështetja në pandemi, të gjithë të martur, kanë fëmi. Nuk ku kujtuan atë pako të futet edhe ndima për këtë kategori. Kjo ishte tërpë. Kjo do tjetë brengosje ndërgjezje dhe morale për se cilin qeveritar dhe parlamentar që ka qenë atje, edhe që s'ka ngritë zonë. Ishe beve të mandej forësës siguris disa vjetë mas luftës. 20 vite. 20 vite mas luftës. Pa. Pas 20 viteve, shkove në partinë demokratikët Kosovës. Po. E ke dosh në dhe kam. Pas përmbyllis se kësaj... Edhe ke dosh në dhe kam. Pas përmbyllis se karierës, në njën madinitet shme të mundshme, pensionohem. Po. E gradë gjenari dhe integruam në politikë. Pse? Pse? Bashkë politikë edhe pse në PDK? Pse në politikë se unë kam qenë oficer për strategi dhe doktrina. Po. Dhe puna e me ka pasë gjithmoj me analizimin e faktorve, e fuqive nacionale që determinojnë sigurinë dhe mbrojtën në komtare.
dhe kam pas informacionin mbi gjithçka që zhvillohet nga nataliteti deri te mortaliteti dhe gjitha çka hyn mes tyre ti njoh si zhvillime në vend. Dhe kjo më ka bën me pas informacion të mjaftueshëm mbi zhvillimet dhe trendet, qoftë ekonomike, arsimore, bujqësore, kamsinore, etj. Brenda shoqërisë dhe sociale. Dhe ka kriju premisa me qenë edhe pjesë e politikës dhe politika ka qenë një fushku ku mujt me elon gjurëmën time, pra. Një gjurëmë të mirë që do të ma vlerësoj edhe Zotin të armën edhe historia. Së shoqëria gjykon, pse pastaj në Partinë Demokratike? Unë kam qenë një potencial politik në dispozicion të gjithve. Po. Dhe ajo parti që ka ofru kushte rrethana më të mira, me atë edhe kom... Qa e bjetë një kushtë rrethana më të mira, general? Pajtim në parimet personale, se unë s'kam qenë 18 vjeqë kërë ndalë të. Dhe të thëtë, me parimet të mija personale, dhe hapje, krijimi hapsires për t'i implementu ato. Dhe nëse unë jam në karakter një konservator, dhe kam pasë edhe program partije, kem punu me një ekip njerëzisht mi që janë profileve të ndryshme, me titu i shkencorë, jo vetëm brendshëm të Kosovës, po dhe t'jashtëm, dhe kem përgadit një program politik me cilin kem mendu me aderun s'kenin politike. Ishin disë rrethonat në ngushtme, që nuk na e mundësun atë, edhe vendosa me pas kontaktet me subjektet politikë. Partia Demokratike, me theks lideri, Kadri Veseli, e ofroj pikrisht ato për cilat unë isha interesuar. E para, e fut me ideologjin djathtiste në parti. E dyta, konceptin djathtiste në ekonomi dhe në zhvillim. E treta, vërtet na nuk e miratum ligjin e lustracionit as dekriminalizimit institucioneve, por e futëm si parem se kushdo që ka precedent penal, mos jetë pjesë as e listës dhe as bazë institucioneve të ndryshme. E katra, të hetohen milionerët. Kur thëmë milionerët? E dhe këta që i kini... Multimilionerët. Që mund tjerë me... Jo, këta që i kanë ka 2-3 milionerët. Po, stoni kanë. I kanë tonë këto. Ka 2-3 kanë votonë. I kanë 3. Në këtë lashe mo. Po, këta që i kanë marë shumë. Multimilionerët. Pse multimilionerët? Ju e po, të këjtë pako ja jo një shtetë ikon... Njëherë ishte 150 milionerët. Masë në ju po 300 milionerët. Sa shkoj ajo? Dhe më thonë, logaritë multimilionerët ju në të që i ka 500 milion. A konë me kush i sen gjithë? Po, sigurisht që i konë Kosovë. Dhe ti merë 300-400 milion, ti hek me njerë për shtetit të qënë në një bongë Zvicrës. E di që të bënaj në shtetë, të falimentohen me njerë. Sëse pakon e rrimë këmbjes ti e ki 300 milion, a i ti merë 300 milion, ti që t'ja shtetit. A vëtë sa rëzikë shmë është kjo. E mos flasim me bo muhabit në thesarë aty, me të punaj transakcion 100 milion me prejare, ose krejt 1 miliard bugjetin komplet, të botë skandal. Prandaj, e duhet hetuën ta milionerë. Të hetuët prejardja pasurisë tyre. Dhe nëse nuk mund të arsituat... A janë të milionerë biznes që kanë lidhë me politiken, a milionerë të gjitha natyres? Ka të natyra dhe shumë të politika dhe pa politikë. Që e në para politikë. Po kërëtën, po të lutëm se ata determinojnë politikën edhe gjithë shkafë, se paraja si e lë botën. E tash, këta duen hetur, prejardja pasurit styre, dhe shtetit duhet këtu pasurit i konfiskojt i administrojnë. Qka futëm kriter tjetër? Hetimin i privatizimit. Ju po shqipni se të gjitha asetet strategjike këti vendit, për mes procesit privatizimit, janë dëmtu, janë zhvlerësu. Janë shqit. Janë shëndru, po tashti, shkojmë në fabrikat, të zomë, po marë gjakove, që ka pas ma shumë të fabrika për qyteteve tjera. Duke provua me politika të reja, trendet të rejat për politikave ekonomike, që janë të karakterit komunistë, me protekcionizma, me ku ta diju në rol të shtetit, ato sot janë shëndru në krejt në gërmodha, në he edhe në shqit për hekër. Ose ju kanë ndru destinacioni. U hyp hekër istash. Po, hyp. Në karos, ka mo, këna shqit. Në kokes, po. Këna shqit krejt. Po, hyp. Pastaj tokat. Unë e kam pas një rast të jem prezent, kërë është biseduë me prezidentin në Rugova, personalitetin ndërkomtarës, për e thomë të ashejmë, së është në vëjshmi ashtu, dhe e pyti tha sa përçend e përdojnë bukën Kosova vetë. Nuk i bëndë të pyti, ma shumë. Tha, nëse i përdojnë gjitha kapacitetet tokë, dikon 20%, po me do regjistra 90%. Kurse sot, kur po flasim unë e ti, jam i bindur, se kapacitetet e tërshishme të Kosovës nuk e arri 20% bukën e vojës. 2-3% dikun është. Po të lutëm atëra. A mund është me qenë shteti pavarë, kur ti e prodhën 22-3%? Je shteti undë. Shteti undë. Ski bukë. Ski bukë.
dhe nesër ti mbyll dikush kufit. Vanohen anijet, bën në avari, pandemi, zgjoza marr kërkush, dhe çka bën? Janë rezerva ndoqët, ti e di më mirë se unë. Janë rezerva ndoqët si për një 2-3 muaj. Në këto silosa tona? Janë 2-3 muaj. Ato na dalin neva, disi na shqiptar, haj buk shumë. Në gazet londineze më ka pyet sa isha në akademi atje, intervist. Thot, çka pas pavarësisë, çka keni nevojë ju? Edhe aty çai kam thon? Thash, kem nevojë. Mas 2 minuta me na njof pavarësin, se kështu kanë njof Amerika Izraeli, dhe me na siguru bukën për një vetë. A i tha, si po me ndonë bukën, bukë, thash, bukë, thash, vish bukë. Thash, se na ojnë bukë shumë. Po asë përdojnë ishtë, thash, na përdojnë pak. Po edhe t'ju, na bëhë të mërë, thash, gjatë e kosë ke bëllë atje. Mirë, pse duhet me të votu ty, si jenë listën e PDK-s, për shambull, general, pse duhet me të votu ty, qytetarët e mësë me votu për shambull X? Një, në rafshim personal, për shkak të rrugës në për cilën kam kalue, edhe të karakterit edukimit, arsimimit, studimit e tjera, dhe kam gjurëm në zdo fazë tjetës. Dë, për shkak të rrugës që kam kalue në aspektin e sakrificës, dhe ku e kam lanë gjurëm e në time që deri me sot hala askur s'ma ka fyë dhe sha dhe s'mundet. Mundet njërë me folë që ka dënë, po pa argumente nuk mundet, dhe që më banë me undje krenar. Tre, periudën e pas luftës kam shërby në forcën e Kosovës dhe kam gjurë mëntime cila ka pru Kosovën sëtë që me kapacitetet saj ushtarake të jetë pjesë e misioneve apo operacioneve ndërkomtare në mbështetje të paqës dhe kuptohet nën komandën e një shteti me këtë fuqishëm si gjenë shëbëat dhe me këtë ta fitojmë mbrojtjen kolektive dhe ta fitojmë sigurinë nacionale dhe shtetënore përjetshme. Pastaj, në të gjitha këto hapa, e kam gjurëmën timet pa kontestueshme dhe të pastër. Nuk mundet askush nëse donë me shpifa është tjetër, po me argumentu involvimin në çfarë do natyre krimi ekonomik, social, politik... Ski kësi banesa, kësi biznese, në mëndë meqeva, dojeva, tezeva, kësi... Të më thonë një, mujna me të këshyrë, lirish kështu. Pa, po, lirish kështu, në agencionin antikorupcion të këshyrë që ka dojnë. Po, jam transparent, po. Je, pa shtatë pasalon luftë me të romë, ty. Po, po, me pasoja. A je marë vetë. Jo, di që më thështë të baba, jam. Baba dhe ke. Ti i dishem jesë a dush, se ke knohë shumë dhe ke. Po. Se i shike libra, të qëjë që anë me aty, o mu shpële që pija libra. E dhe tash pëmbojnë vrejtë në familje, po thënë, na ke lillë, ka po cilë, dhe në guzhinë, atë ku palohen e në ka libra. Sa, morë që i bejve libra në të në njerë? Po tha, babo, tha ti, meqem nuk je. Ha, se i meqem i dishm, i tha, dalojnë në veti. I meqem për veti, i dishm jo për halë. Për dy janë. Po, për dy janë. Sa, por e bleve libra, mas pëmdojnë të në njerë? Dikun, më mëzë mi marë ka kom ple libra në të në Po, është ti t'u i shumë. Ja, t'u dhe që s'ka libra ma. O, thësha po haqjuhële, t'a kësha ti bëda lokit. Në më bimarë. Edhe, po, s'kisha që me bo atje se i kishim dy gjera, dy, se muarë si mu, që une juristet të Prishtinës ishin shumë të fort në Tiranë, përgoj drejtë. Sa ta halasë i kishin në reformua sistemin, edhe oficeret i Sharmatës në aspektin e stërvitjes, atje e bënd të zalherin, Gjermantë të kanë majtë, mi po vetit tonë a ushtarake ishin shumë të avancume, edhe tash ishte mundësia me stërvit, djemë të Kosovës, dhe me majnë men se i di Veseli, ka qenë vlajishëm si Veseli, doktorit, ka qenë kryetari Livizës Kontore për Shqenjim në Kosovës, dhe më than, a pranon me stërvit, usho ishte knasi, une, bile deshim pa të rëgu programit, thashe kom programin gjepë, di krej qajni, po, pa ishte knasi me bon atë pun, edhe kishim mundësi me ledzu. Ledzo libra, ledzo, ledzo, blej, ledzo, blej, ledzo, se unë kom qef me imbo pron libra. Së mjaftohen arshme. A kome kon zoni i ushtarëve tu që detasht i përmenë në parlamentin e Kosovës? Arsyja pse mendoj se duhet të jenë pjesë e parlamentit Kosovës, apo edhe institucioneve, varet ku të thot, të ashtë kërë sistemur është në parti, parimi i Machiavellit, parimi i Machiavellit, thot, identifikohesh me unin e nishit. Sepse është nishi që ka vizionin global, pastaj ti e pjesë e përmbushit sa ti vizionin, me objektiva të unës e të përputhen. Dhe mua me liderin e partisa të rëkadrëve selin, më janë përputhen të rësi këto parime që a i përmenda ma herët. Po edhe me profesorin e ndërrum tash, që e ki ndash profesor politikës, ndash diplomacis, ndash të gjithave, e ki kandidatën për kryeministët partisë demokratike, na përputhen
opsionet dhe idet dhe besoj se do të jem zëri dhe gjuha e të gjithë atyre që unë jetoj në një rafsh dhe në një nivel social me ta. E kjartë. Pra, një ditë bën takim me disa luftarë dhe e bën dikush e solli muhabetin kështu njëjtë, siç e bën ti pyetjen direkte. Thash, dëgjoj mirë, thash, po dola unë atje jashtë. Edhe flas me një megafon. Këto problemet e mia. 80% për ju, keni më thonë edhe na i kem çatu. Pra, sot është koha me zgjedh njeriu i cili flet me gjuhën e nevojave tua në parlamentin e Kosovës. Njeriu që e njef shtetin, e njef asetet nacionale, e njef fuqit nacionale, e njef popullin e vetë, dhe që e njef nevojat e këti vendi, që din me imbrojt vlerat mbi cilat dhe për cilat po ngritet ky vend dhe kjo shoqëri. Ju e keni pa një tendencë për ta prezantuar Kosovën vazhdimisht të errët. Nuk është e vërtit. Nuk është Kosova kajtë kështu errët. Ka gjërat mija në këtë e vend që e në bon. Ka, sigurisht. Mos harroni, vetëm largimi Serbisë, sa është ma këtu të sundu, kjo është e mija ma mare. Mjafton, në dhe gjithë gjithë tjetër është më e mirë. Ta është bërë për neve. Ta është e shife. Unë e di, qeveria e pavarësis, dhe ta qujë qeverin e parë që është bërë në Kosovë pe i Partisë Demokratike, e ka marë bugjetin e shtetit dikon 600 milion. Komplet. Dhe brenda një mandati ka bërë 1 miliard 700 milion. Dhe ka arrit në çdo fshat dhe qytet Kosovës me ndërtu shkolla. Kjo është hapi që tregon, se programi, vizioni i këtyre njerëzve ka qenë i mirë për vendin, sepse është hapi parë është luftu për arsimin. E dyta, janë ngrit pagat e gjithë arsimtarëve. E vërtet. Dhe kategorive tjera, pastaj ushtarakëve, policëve, gjithë. Dhe shumë i rrugëve. Sot kanë janë ndërtu dikun nëse zgabej dikun 6 qendra universitare në për Kosovë. Publike. Po. Janë shndërruar në qytetin universitare. Pra, investimi i parë është bërë në shtyllën kryesore që e mban një komb. Ajo është arsimi. Janë rrit pagat dhe na bën njerëz dinitoz. Dhe dy rritje vetë, janë që kanë çfarë presioni. Vetëm pisa. Por generalizuar. Janë shumë dob në shkollë. Shefe, pisa është çështje tjetër teknike. Mm-hmm. Tashtin nuk ka shtek që vjen qeveria me mësu dhe nxonësat në shkollë. Jo, është vërtet. Këto janë defekte pastaj tonat brenda sistemit. Defekte brenda sistemit. Unë e kam pas raportin e Bakus Botëror që thotë shumë diploma pak di ose analfabet me diploma. Mm-hmm. Kjo është kualifikim shumë i rëndë. Kjo duhet ta bëjë ndërgjegja se cilin që është në fushën e arsimit dhe lejon me ardhmë këtë situatë. Është e lehtë me marrë sot rrugë e me abuzu me nxënësin. Është e vëmshme ajo. Po është e tmerrshme. Para Zotit edhe para kombit kanë me qenë dënuar erdhë kur. Ata që abuzojnë dhe i lajnë fëmijët tanë të varfër nga dia. Pastaj çfarë kemi situata tjera? Të gjitha këto janë pasojë e sistemeve zgjedhore. E zgjedhjeve. Sepse nuk kemi arritur çifte në demokraci, po shtetet ndrohen dhe ndryshimi bëhet me laps. Po. Nga lagja. Po. Nga dhoma jonë. Po. Pra, nuk ka më ndryshime përmes komiteteve dhe vendimeve të mëdha të komiteteve. Në demokraci ndryshimi bëhet me laps nga familja. Kur ti vendos me ndryshu. Unë po marr prapë Gjakovën, si shembull timin. Në zgjedhjet e kaluara kam garuar dhon. Po. Gjakova i nxori 5 deputet për lëvizjen vetëvendosje. Unë ofrova në Gjakov një projekt strategjik që kishte bënte, e kisha analizu në kontekst. Dhe me qenë si i kom edhe mishë, ta është bëjt diçka ma shumë për ta. Dhe pak subjektivizim. E përmenda, zdia përmenda që qeveria pavarësisë bëri edhe dy autostradat të loja. Po. Dhe po thuj se gjitha rrugët e Kosovës së janë të shtrumë, edhe të shatrave dhe tarave. Po, instru, dhe kemi rrugën që qënë për Rëzhaj, që është në gjysmë procesit, rrugën e kombit që shini që shkon prandaj, dhe rruga që lidhë Maqedonin. Gjakova fut në geto, mbet në trekonsh, pa rrugë, pa zhvillim, për shkak të politikave dhe tendencave, koncepteve komuniste mbi pronën, dhe fabrikat e shumëta që ishin prona të kësuar të shumëta, se Gjakova ka qenë komuna ma malë në Kosovë. Dhe u varfru, sot është këthuj në një ozë, ku vishë në gjënë krimin. Lidershipi dhe njerës që e kanë përfasu Gjakova dhe i sot. A këta nivelli qëndrorë? Edhe lokale dhe qëndrorë. Se ka posë që dohe përfasu së i për. Unë i ofrova një projekt që gjatë qëndrimi Shqipëri, e di që është punu, dhe e në dhonë dikun 11 milion euro në atë ko, dolara, po si paguin ata, për me trasu, trasen e rrugës që e lidhë tropojen me barbulushin në Shkodër. Dhe e lidhë Gjakovën një kosishtë. Dhe
me këtë projekt, një përfaqësues i Gjakovës, një deputet, që në atë rast po mendoja unë për këtë projekt, personalisht, e bisedova me intelektual Gjakovës, e bisedova me Kadri Veselin, jam dakord ta Hisen, tha, pajtonë, kombinonu, koordinonu, ua dha është atje si ide, tha, shtoni dhe gjera tjera që aduhen për Gjakovën. Dhe qarë bënë? A ky projekt faktikisht ishte madhështor, se edhe me Shkodrën, Shëngjini ishte ofër, Veripoja ishte ofër, do të thotë ishte rruga shumë e shkurt, me pak se përgjys me asaj sa është në rrugën e kombit tash. Ato stranë i Ibrahim Rugova. E lidhë të pastaj për mes qërimit me Vuthaj Plav, Gusi Plav dhe Deltën Deçan, 35 km është Deçani. Pastaj me Rozhoj dhe Deltën Pi, pra boj keni unaz e zhvillimit shqiptarë të shumë e jashtë. Shka ndohë me këtë projekt? E morën ato kategoria intelektuale që unë mendova dhe besova, bisedova me ta, ulen me disa eksponet televizijet dhe dëndosi atje që ishin shumë të gjurshme, shumë entuziasë e tri, por që nuk mundën ndërton të vizualizimin, fotografinë asaj, qarun i kisha në kokë për këtë projekt, i morën 5 deputet dhe dosje, televizijave dhe dëndosje, dhe u shpërblyn me 0 përfaqësues Gjakovës në qeverisje. A ka pas në Gjakovarën për qeverisje? Asni, asni. Për dallim nga Partia Demokratike, që sa herë ka pas timonin e drejtimit politik, ka përfaqësu Gjakovën. Për shembull, shumë pak vota ka pas në atë botë kur Bleran Stavileci ka qenë ministër i bujqësisë apo çfarë ka qenë. Shumë pak vota ka pas, simbolike nga Gjakovën. Pra, është vlerësu kontributet. A kemi se ministër në qofë se jeni pjesë e qeverisë? Po. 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 Në cilin dhe ka sen? Shqipe, une në kualifikimet e mija profesionale, mbuloj mbrojtjen, mbuloj fushën e branqme, mbuloj drejtsin dhe mbuloj arsimin. Do më thonë, kemi sen ministër? Po. Në qofë se jeni pjesë e qeverisë? Jo në qofë se jeni pjesë e qeverisë. Po. Por ju do të thoni kështu, pasit i fitoni zgjedhjet. A do lini fitu, po thua? Se po jim në angarë. A, të hekët bëndohës, ja, që ka ndohës, se... Jo, në gjo. Dhe kur po gjurëm në halë, e angarë po mdohët. Ha? Ju po provoni... Kus fitan? Ju po provoni ata që kanë dëshmuar se din të bëjnë dhe të mbajnë shtetë. Dhe të bëjnë vendimarje shtetërore. Dhe cilët janë ata? Unë për javja përgjigje në direktar, s'po thëmë për ti. Direktu. Me thonë për ti, po di cilë ata. Nga zgjedhjet e tetorit edhe deri sot, ma thoni, kur kanë mujtë, cila dush qeveri, dash ajo e kurdin, dash kjo hutit, me marë vendim, po vendim e kapitale për shtetin, pa partin demokratike, pa më shtetin e saj. Thuma një vendim që kanë mujtë me e kalu, pa thonë partia demokratike po. Unë s'pegjohi, në stregjen, në stregjen, jo, jo, mere lirisht një dosis. Po su që keni me pitu, generala? Sigurisht, sa është e vetëmi, i vetëmi subjekt, që garantojnë stabilitet shtetërur, që garantojnë vendimarje shtetërurë. E kjartë, po shumisa vendosë. Sigurisht, sigurisht. Por nëse ne e ofrojmë, shife, a u deshtë miratuat bugjeti? A kalon të pa partin demokratik? Sigurisht. A u deshtë a i faligjim rrimë këmbis? A kaloj pa partin demokratik? Sigurisht e jo. A u deshtë pakoja? Po. A u deshtë kjo ligji i fundit që ishte për statusin e forcave dhe pjesmojnë operacion e jashtë vendit? E kjartë. Kri. Pra, në të ardhmen ka dhe shumë projekte. Nuk e di sa keni pa planin qëvreses tash. Po, unë i du me i përmend veç 2-3 gjona të vogla. Edhe mandej përshkru më Albin Kurtin, që është e ti? Vishë ti thomë që të vogla, se Albini është i ledzushëm tashma. Shife, unë jam aj që e kam shpik termin qeveria shprejsës. Edhe kam qenë në televizionin në letë të kem duket. Në një farë emisioni imazh. Unë e kam qujti pari, pasaj krejtë Kosova ka morë këtë shprejtë. Qeveria shprejsës. Dhe unë e kam qenë kundër rëzimit ti. Kam thonë edhe liderit tonë. Nuk duhet rëzuk që qeveri. Pse? Sepse, kërë rëzim dhëtë duhe vjente vetëve tiju, në qofë se qytetarë dhëtë zhgënjeshin me ato premtime pa qëndrushme, utopiste që a i lansonte. Dhe me 52 dit a i tregoj se absolutisht, asë gjenë nga ato që farë ka thonë, nuk qëndronë. Bile, bile, ishim duke e rëzikur edhe identitetin dhe orientimin strategjik të shtetit. Po të lutëm, po të lutëm. Po të lutëm. A ka të merë më të malë sëd që të thuhet, që të fyhet politika e shtetit Amerikanë në raport me Kosovën. Këta kanë mendu se rëndrojnë presidentat edhe në Amerikë nërën gjithë shka jo, mërë zëtëni. Atje ka vazhdimësi institucionale dhe politike të shtetit, se politika shtetit bëhet në institucione, jo në individ. Mund të qmendet mërë një president? Përshku më Albin Kurtin, që të shetë i Albin Kurtin? Po, ja, kjo është e përshkrimi. Kjo është përshkrimi. Kjo është përshkrimi, ja? Pra, këtu për një përshkrimi ti. Okej. Pra,
Ta është i për del, o au fy, au anatemu, au hëllpo është marveshe Washingtonit. Apo vazhdojnë, tha sekretari politikë si ashtë të shëbëve isteve i politikë sretë, ashtë i ekipi 3, zotit Biden, se do të vazhdojmë me atë marveshe. Dhe manën men, është vetë mja marveshe që Kosovë në ven në tavolin si subjekt shtetëror, si palë ndër shtetëror me Serbinë. Dhe që e plotëson e përmbush objektivin tonë për ta përmbyllë procesin e shtetë ndërtimit dhe raportit me Serbinë. Përshkomoj sa Mustafën? Tash për të përshkruj të dytë. Deri sot, një i ri që e ka kryu fakultetin në Kosovë, kur ka shku në konkurs, atje ka marrë konkursin, thotë, përgatitja arsimore, universitare, buku shumë, e ka. Të tjera kushtë dhe thotë, një kushtë ka qenë kështu. Ti ketë 3 vjetë përvoj pune. Dhe ku me i marra i gjuri? A i sopranu kurse si ka 3 vjetë përvoj pune. Dhe tash, a i mundet mu bo 50 vjeqarë, pa i bo kur 3 vjetë përvoj pune, zësë mund e jenë? Sa kriterë? Po thë përvoja është... Po, e kanë, a ki në zdo konkurs, merë në zdo konkurs, e ki përvoj në punës. Po, kur s'ka tjerë, mandej, do të marrë dikon. Po, ligjin, që a du të me shke ligjin, pratë? Do të me marrë dikon. Jo, du të me shke ligjin, pratë. Jetë vendi ati vakantë. Jo, pa formullë. Qysh? Në programin e qeverisës të Partisë Demokratike, tash, e kemi shtu dhe këte element. Cilin? Se saj përket në dërmarsis, investimeve, ka pas njëtën e kemë bajt shablonin e programit kaluar, sepse ka qenë fenomenal për nëzitjen e ndërmarsis. Trive, dvegjere dhe të mesem. Ne dhe ta heqim të kriterë të 3 vjetëve përvoj punë. Dhe në zdo fakultet, kure përfundon, në përfundim, je i detyruar me kry praktiken. Dhe praktika që kryet dhe të konsiderohet përvoj punë. Dhe kështu i hapë mundësi, zdo trive me hynë punë me njerë. Me atë formullë të këtyre zotrive që kanë qeveris dhe i tashë. Ti triu ti ke thonë veç ik del jashtë se ti shansë me hinë punë s'ki i kurë. Për të kre ka qeveris ma shumë në këtë venë. Ja. Tash me folë dhejtë. Ja. Mas gjatë ka qeveris. Ja, ja. Folë dhejtë. Ja, ja. Ja, ja. Ka dalë ti. Për të mi e shtatë. Po. Për qatë për ju të qeverisis PDKs ti më sharë. Se ki me qindra. Ti se ka atërë. Jo, se tjetor 2019, absolutisht, ka shumë zera këtoj, këni ndëgju që thojnë, kanë bënë, kanë bënë, urnaz dhe të rote, kje kurajën qytetare, së është kulturë, dhe shkot dhe nëndësa, pa mos kryojnë opinione, mos i dhëna qytetarë, mos i terrorizohë me shpifje, dhe, pra, thamë, dhe ta heqim këte dhe mjetë pra, tjetër shë a kemë rëndësishme, në vendet moderne edhe në Amerikë, e kje kartonin e studentit, po, dhe studenti kur shkon blen në qendrat ku ka sistem pagese, blen me karton dhe ka zbritjen 30% për shemblon, na e ke mendu tjetë 30% se ka që ka fuqi buxhet. Po me bo me pas fuqi, ja bo në dhe 50% ma lirë. Dhe ja u regulon jetën edhe studentve, trive që studiojnë, po dhe prindve që i mbështesin e ta. Pra, ose i ka marë pensionistët, plesht, i ka marë pensionistët dhe i ka më po, të gjithë, pensionistët, po t'ja shohë është barnat që marin, po thuj se i kanë njëjta. Pre, uma, zemra, shtypja, këti këshin njëjta. Po pa shpirin, këti këshin njëjta. Lasi tjera që një përdojnë nga herë për jesën. Ato e letësoj bulë. Dhe me thonë, kosto e atyre është minimale, pa përfilshme për shtetin. Dhe pse pensionistëme të mos të jepen gjitha të borna falas. Dhe aja gjerdët ero, që e merë, për shemull plaku jam, ma shumë e vlerësën të qëto gjerdët erët, në shni, shtadha i dhe satër. Se më ka në rrëthët. Se më jadhonu në 500, dhe ja, ja, i kom të minja, qëto i merë këmë ato, ju do kështë gjënë 6.000. Pra, kjo është mundësi. Pagën minimale 300 euro, qysh, këmë i mërë porët. Pagën minimale 300 euro, dhe jo vetëm sektorin publik, por edhe privat. Ti e ki pa mërë që e bojnë privatit, atje e epë, vish një euro ma shumë. 170 është ajo maksimalja që mundë mërë. Edhe kjo është tërtur, kjo është poshtrim, kjo është fyri. A jetën mendim sociali dhe a jetuot nga tu. Kure ka pagën minimale 300 euro, a i mbi 300 negocio pas taj pagën tonë. Por 300 euro është një pagë solide që me mbi e tu. Ma përshkruve, Albin Kurtin, përshkruve i Sa Mustafën, profesorin. Shpi, Sa Mustafa është akademik i politikës. Që, halon, le dhe ke është. Ashtë akademik i politikës. Ashtë njëriu që bën aikido në politikë. Po, a? Po. Aikido, bedin, që jartë marcial që është, da? Po, dhe të thëtë i vetëme që bën aikido në politikë. Dhe... Sa Mustafa? Po, dhe bëllë kini mendua se është i mehen qërë Albin Kurdi, po, pa që a i bëni. Unë e këmë thonë në të ke. Manën mendi këmë thonë, ba e shënim të bashkim vishajt.
Një, ka me zhvesh nga gjitha perimet. Dy, ka me bo kriminister. Tre, ka me rëgjupi kriministit dhe ka me amor qeverin. Po, këtë prova i bo një situatë? Këtë i ka bo. La më shumë atë njëjë? Pa hu pas njëherë ato sencin e vetësi akademik, si intelektual. Dhe të fundit fare, edhe lidhën demokratike që unë, kom thonë, rrugovizmi është vra, se rrugovizmi është sinonimi trinomit liris, demokracis dhe shtetit. Pse u vra? I shkirit të trija këtu, dhe faktikisht, sot e ka prunë në pikpytje eksistencën e saj, si ajo lidhja demokratike që ka historin e shtetë ndërtimit mrapa që nga rrugova të rikuraj është ndonë nga jeta. E kjartë. Po. Tash, Ramon Shahadin është simbol i patriotizmit, dhe nëse flasim për kategorin patriotizm dhe ndërlidhen me lider, mbetet prap Ramon Shahadini. Kategoria dije, mundësin, politik, e tjera janë qeshte pastaj që janë si matematika. E kjartë, të tjapin rezultat. Ashimin, shepe, nuk mundesh me përshkru historinë e shqiptarëve, të Kosovën, po flasë, pa pas emrën e ti të lakurë në për tërë rukëtimin tonë historikë. Dhe tashti, njerëzit mund të thotë, nejmi këmë jemi qatë gjedë vre, qa pëthu, po më sarëni se në Hagë vërtet po pretendohet me u gjykue gjoja krimet, ato pretendimet e dikmartit... Luftën të drejtë e uqëtës. Jo, po pretendimet e dikmartit për trafikim organesh, por kësë është e vërtet. Dhe këte prokurori special, dhe më thonë, Vilamson e tha, në hapat e parë, se s'mund ngrisim pretendës juridike mbi këto pretendime, sepse nuk ka. Dhe në vend se ne të insistojmë që të ketë një vendim të prejër, se nuk ka pas trafikim, dhe me automatizëm të më hapet rruga në zotimin tim, se do të ushtrojmë padin dhe ndikë martit, dhe të spastrojmë definitivisht identitetin i margjën e Kosovës në botë, sepse gjëja që mësë shumë të ka dëmtu Kosovën në aspektin diplomatik, ka qenë pretendimet e dikmarit, raporti i ti. Dhe këta bura që sot janë atje, Hashimi, Kadria, Jakupi, Regjepi, edhe ndo një tjetër që mund të përfshit, ato tjerë që janë Nasimi, Snia, edhe Ajshok jam që shbat Miki Sala, nuk janë atje për të mbrojtur vetëm pozicionin individual. Mosaron e rëzikun mëj madhë i tribunalit Hagës është të na gjykohet qëllimi luftës. Dhe nëse gjykohet qëllimi luftës, ti ke dështu si ka. General, a ka najsan këtë botë që e një losë këtë luftë pasër? Absolutisht jo. Kur gjo pëthu? Absolutisht jo. Pretendime mund ketë, zera mund ketë, por një ditë kjo mbetet prap vlera më lartë, më sublime që ka realizu kombion i historinë e vetë. Këtë të mbetet. Mirë, nuk të kom pytë, jena këtë në fund, tash do më të po të tjilë që farë dhe ke pasë në luftë. Bereta Kaldel ka qenë pjesë e uniformes trupave komando të Zalherit. Trupave komando të Shqipërisë. Kusë ta ka dhonë? Edhe ka qenë e imja, e uniformes njime. Veqë e komorë me veti. Veqë e komorë me veti. Po uniformes e kanë pasë shumë të hishme Shqipënime. Po, nuk ka lidhje. Nuk e kanë pasë shumë. A bereta ka qenë e bukur. E ka qenë e bukur. Oshë me gjithë tem tyre me krejtë. Një për i udhë në fillim Serbet e kanë pretendu me thonë se është të involvimi e Shqipërisë. Edhe masanej dikur nuk ka qenë marë anësishme se i mojtëm. Ishin super fëqi. Përësia e fundit në këtë ndërvist për ushtarë tu që i ke pasë luftë? Gjithmonë, ma bashkë gjithmonë, edhe kur janë gjendjen më të mirushme sociale, të ndjenë krenarë për atës që kanë qenë. Saherë që të thonë që kanë qenë pjesë e ushtrisë shtrimtare të Kosovës, populli dhe historia dhe të thotë ja një hero. Dhe fëmijët e tyre kanë mjetu me dignitet gjatë gjithë historisë. E di që janë vështirësi sociale. E di që janë ka përballen me sfida. Janë ka përballen me fyrje. Me ndjenë të keqe kur tjerët flasin edhe i quajnë me epitete të ndryshme. Por mos të harrojnë kur, se ata janë të vetmit që do t'jenë emblema e krenarisë kombëtare në të ardhmen, edhe ju zëtom, ja vjetë fjallën. Ashtu si që kom qitë numërin tim publik dhe i kom thonë, zdo veteran, jo, veç i luftës koshares, por krejtë Kosovë, zdo pjestari i luftës, cilë zdo qoftë kategori, për zdo nevoj e ka numërin publik të më thretë në zdo ku 24 orë. Ashtu të tjem zërë i tyre për zdo nevoj, për zdo drejt e cila shkilet apo limituat në tarmen nga ligje dhe nga shteti unë. Edhe jo vetëm të këtyre, po edhe shumë fenomene dhe dukurive tjera në shëqërinë tonë, mos harro, duen ndërtu politika për rinin, për ta mbrojtë rinin, në shkollat tona, fatkesisht, po abuzot edhe me
edhe me droga, edhe me çka jo tjetër. Po abuzohet edhe me program arsimor. Po abuzohet edhe me të vërtetën historike. Dhe fatkesisht njerëz me titull shkencor I shkruajnë ato libra. Unë kam fëmijë në shkollën fillore dhe I shoh përmbajtjet të librave. Është turp sot të abuzohet me historinë. Të abuzohet me shkencën. Dhe të thuhet e pavërteta dhe të edukohen fëmia jon në frymën e të pavërtetës për kombin dhe për historinë tonë. Mos të harrojmë se historia e këtij regioni lidhet vetëm me shqiptar. Qoftë si shqiptar, qoftë si ilir, qoftë si pellazg. Edhe na duhet të jemi gardian të kësaj të vërtetë. Na nuk duhet kursehemi ta mbrojmë këtë të vërtetë. Ti mbrojmë gjitha ato vlera të cilat ne kanë përvetësu tjerët dhe ta dëshmojmë para botës se këtë me argumente, me fakte arkeologjike, historike, se këto janë vlera tona. Na kemë me çka mburën para botës. Me këto ato vlera konservative që I kemë, na mund të jemi popull I integrueshëm në botë. Dhe të pranohem nga mbar bota, sepse janë vlera që të tjerët I kanë marrë dhe po I dita falendërimeve në Amerikë. Po. Është darë kalamës të na. Po. Kush ja qëhet, ja, I kanë qenë indianët. S'kanë pas darë kalamës ata kur, se kanë jetu si indianë mo. Po. Na kime që, është kulturë e jona. Darë kalamës. Dita ato, kësa, po. Kemi në natën e verës po. Këto. Kush ja qëhet në Amerikë? Pse na ngurojmë me thonë se e këto vlera janë marrë prej Ballkanit në quat tje, prej Shqiptarit, prej një vendi që quat Shqipni, Shqiptar. Një Dardani antike që ka qenë. Kena vlera, general, po thonë. Kem shumë vlera. Sigurisht e po. Kem shumë vlera dhe këtë eksponatet dhe vlerat arkeologike të historisë, qëti regioni ndërlidhen me ne, për dhe jo vetëm të këni, edhe ma gjerë. Pra ndaj na du të investojmë shumë në arsim dhe në shkencë, që të ngritemi. Pastaj në teknologji dhe gjitha tjerat. Faleminderit shumë që ishte me neve sonte general. Çun kam po dha urdhër sonte për herë të parë me dhon urdhën e generalit. Unë falenderoj që ke qenë sonte pjesë e këtij emisioni. Publiki I dashur ishim me generalin e luftës së paqes, të paqes, të merrin e armikut që ky ka tmerrur në Kosovë bashkë me ushtarët dhe ata që kanë la për mos me vdi kur. Unë falenderoj shumë që ishte sonte në këtë emision. Me paskon PDK, pa ta qitë votën nuk është halon. Po, një gamë. As votën tonë, se fitu më për të në ato fjallë. Një gamë, prit, që shke folë sonde, ma ke rëndësia trupin, falë jam të e këshirë, po... Sanës pas në bo, prit, katër mesh gudë ljarë, dy saat folë, as të më madhon votën, kur qësë pas në bojës. Duhet me të nguj herë që këna thonë atje, ma ndej, ka dalë dalë, prit, ljarë katër mesh gudë, jo general, ati kur është, dy javë. Kur qësë pas në votën, të fjallë I folë akota? Ti ki po shumë, edhe ti, kur që mësë me bo ma, ti ki po tepër. Unë e kam besim në gjithë qytetarët e Kosovës që e duën Kosovën si që në e du, pa parti, që kanë me më votue, po me theks ata që jënë edhe të rështum në subjektin ku në garaj. General, falem dhe që ke qenë pjesë e këti emisioni. Marketing, shimi pas pak.